ky popull lëmës së shumtin bakshishë. Ju lutemi bëni subscribe, Essato. Agjencia e Statistikave në Britani të Madhe YouGov e ka realizuar një anketë në 6 shtete të Evropës, në Shtetet e Bashkuara të Amerikës si dhe në Britani. Sondazhi i realizuar tregoi se gjermanët janë populli më dorëlëshuar ndërkaq më së paku italianët. Sipas kësaj ankete, 72% e gjermanëve thanë se zakonisht japin bakshish në një restoran. Pak më pak se 72% e amerikanëve thanë se lën bakshishe në restorante. Rreth 55% të britanikëve, 46% të spanjollëve dhe 34% të francezëve deklaruan se i shpërblejnë kamerierët. Në Suedi, ku përgjithsisht nuk pritet bakshish në restorante, 31% të anketuarve thanë se japin bakshish. Në Itali, 25% e anketuesve deklaruan se preferojnë të lënë bakshish.